U kam 25 vjet në Selanik. 25 vjet. Dhe çfarë kërkon nga qeveria shqiptare? Do me thënë, çfarë kërkon konkretisht nga Kryeministri Rama? Nëse do kishe mundësi të ishe brënda saj sale dhe t'i flisje, çfarë do t'i kërkoje? Ne në radhë parë, për vetën tonë nuk kërkoj ma shumë gjëra sa, plus votat dihet, ajo që është i diçka që në rastin e pandemis, kur u bën votat lokale, ajna mbylli kufirin, vetëm kaloj 5.000 veta, i lejoj të ikin për Shqipëri dhe ditën tjetër mbylli kufirin, nuk na latë votonim. Në kur ishte pandemia. Kujtoj. Ne kemi shumë gjëra që ne shikojmë në Shqipëri se çfarë ndodh atje. Çfarë nuk të pëlqen? Vjen shpesh në Shqipëri, çfarë nuk të pëlqen? Vi shumë shpesh se sigurisht është vend linja, kemi njerëzit atje, nuk është se nuk na pëlqen Shqipëria. Shqipëria është shumë e bukur. Po me çfarë nuk pajtohesh me këtë qeveri atëre? Nuk pajtohemi me ato gjëra që shikojmë me dhunën. Me kapjen e institucioneve, gjykatave, të gjitha institucioneve shtetërore, është diçka që këto gjëra mund të ndodhin vetëm në vendet Pakistana, ku diun në vendet andej që nuk ka demokraci fare. Do me thonë, sillet një kryeministër, sillet ministra, deputet, sikur të jenë pronarë të Shqipërisë. I ndjek pra zhvillimet nga Shqipëria. Ndjekim me shumë shqetësim të gjitha, edhe situatat të gjitha, do më thënë, a i vjenë mburët këtu se partia ime thoshte është partia që ka bon më progres që nga themelimi nga pavarësia Shqipërisë. E partia u vranë 4 veta në Shkodër, që mungese punës qeverisë dhe ministrit brëndshëm. Nga je nga Shqipëria, Gjon? Nga cili qytet? Unë jam nga Mirëdita. Unë jam nga Mirëdita me origjinë, po në Lezhë banoj. Ndërkaq, ky po. Edhe diçka tjetër. Po. Unë jam aktivist i vjetër këtu në Selanik. Tani plas nuk flas si përfaqësues i shoqat. Aktivist, jo i përfshirë në ndonjë parti politike? Jo, pa politikë këtu, jam antar i shoqatës në Ndërreza aktualisht, ish themelus, ish kryetar i shoqatës në Ndërreza, një ndër shoqatat më të suksesshme në Greqi, që japin edhe sot mësim të gjuhës shqipe falas, çdo të shtune në ambjendet e Universitetit Aristotelit, falas, nga mësus vullnetarë. Përgëzime atëre. Si shoqat nuk kemi përgjegjësi asnjëherë në politikë. Gjon, doja të dija, a patët kontakte nga, pra ky organizim ishte spontan mes jush shqiptarve që jetojnë aty, a jeni kontaktuar dhe nga Partia Demokratike? A ka kërkuar dhe Partia Demokratike Degës së Selanikut apo Athinës të organizonte një protest të tillë? Shiko, këtu jemi organizu vetë thjesht si shokë, kështu nuk kemi pas në ndonjë organizim të mirëfill, thjesht një jemi me njëri tjetërin, edhe e vendosëm që të protestosh për i diçka që ketë drejt, nuk ka nevojë që të drejtoj dikush. Pa tjetër. Disa gjëra du t'i kuptoj vetë, që s'kemi nevojë, që dikush na vejë për para që du të dalim të protestojmë ose të bëjmë diçka. Ndërkaq, përsa i përket fjalimit të kryeministrit, një ditë më parë, e ndoqe, ka diçka që të ra një shie jo të mirë, ka diçka ose që të pëlqeu nga ky fjalim i gjatë? Nuk kishte se çfarë tregon dhe thjesht ai i reciton dhe qa vjersha koti, të gjoja për patriotizëm e ku diunë, ashtu pa ato ishin gjëra boshe. Nuk kemi nevojnë asë për nëzitje, asë për konflikte, se këtu djetë jetojmë 700.000 shqiptarë në Greqi. Mund të provokoj, po më thuaj që këtë fjalimi zotit Rama edhe mund të provokoj? Sigurisht, ne jetojmë këtu, ne tash i presim, mosha ime,
Un kam 25 vjet, unë edhe 4-5 vjet presim dal pension, presim marrveshjen e pensioneve. Jo konflikte një pasnjëshme, le të zgjidhin. Politikat e jashtme zgjidhen me diplomaci, nuk zgjidhen me fjalime tribunash edhe tallavaje. Pra, me sa po kuptoj, po më thoni që edhe indirekt ky fjalim i zotit Rama edhe mund t'ju prish punë, nëse ju kuptova qartë. Sigurisht që prish punë, vetëm për të rregullu nuk rregullon as i gjë. Megjithatë, po flitet për një marrëveshje se kur do arrihet të shohim për sa i përket pensioneve, edhe pse kjo është për të ardhur keq, sepse aty jeton një prej komuniteteve më të mëdha shqiptare në Greqi, të cilët kanë shumë shqiptar kanë janë që prej viteve 90 aty dhe ende nuk është lidhur një marrëveshje për pensionet mes dy vendeve fqinje. Jo se nuk do t'i marrim pensionet, ne pensionet do t'i marrim në bazë ligjit që ashtu, po do kemi 10% në zbritje. Po, do me thënë, se mund t'a shpjegoni pak më qartë, si do funksionoj? Që se e shteta shqiptar nuk ka një marrëveshje ndërshtetërore dhe do ketë minus 10%, ajo shuma që takon t'a marri, zbritë 10%, që se do marrë 1.000 euro t'a zamë, do më heqë 100 euro nga pensioni. Ndërkaq, kryeministri zhvilloi në Mosgaboj edhe në muajin prill një takim në Athinë. Nuk shkove atëherë në Athinë? Apo jo? Edhe atje jo, nuk shkova, unë nuk u futa këtu që e kisha afër, jo të shkoja në Athinë, po atëherë ishte më qesharake. Përse? Ishte më qesharake. Unë kisha shok që i njoh, që i kam shok në Facebook e në rrjetet sociale, nga shoqatat e ndryshme kishin vajt nga Kreta, nga ishujt e Greqisë, nga Peloponezi, nga Patra, vetëm për admitim, pse se në i të flamurin, valvisim flamurin atje në sale, që a kuptove? Po, përse e në nënvlerëson, Gjon, po përse e në nënvlerëson edhe këtë gjes, ngritjen e flamurit, ndoshta për shqiptarë dhe si leti të njashtë vendit ka një tjetër kuptim, është një tjetër emocion ngritja e flamurit, pse e në nënvlerëson si gjes? Ajo ishte fushat elektorale, si shpse ta jepte ose të shtire si kur për takohet me emigranta, a i takohet me simpatizant të Parti Socialiste. Flamurin shqiptare, sigurisht që jemi krenar, gjithi kemi edhe në përshkia i majme, të dush flamurin, dush atë dheun, do të thotë që të bëjsh për atë dheun, të bëjsh për poplin tënë. A i me ato shpenzime që erdi djenë Selanik, ose me këto vizita që bëndja ashtë, a i mundu ngritë pensionet, pensionistave. Si është komentuar në mediat greke vizita dhe fjallat?